Albi të përshëndes, pas vendimit të gjykatës së apelit për deputetin demokrat zonin Saliliani, jemi zhvendosur në një intervistë me avokatin e tij. Avokat, përshëndetje. Si e shikoni vendimin e sotëm të gjykatës së apelit? Por është, mendoj që është një vendim tërësisht politik, i motivuar politikisht, i fabrikuar politikisht nga pushteti për dënuar një kundërshtar, deputet opozitës në këtë rast, duke vendosur precedent shumë të rrezikshëm që kundërshtarët mos luftohen në parlament apo atje ke qytetarët për të marrë vota, por të luftohen nëpërmjet gjykatave dhe kjo sjell rastet e diktaturës, komunizmit ku me dy dëshmitar të rrem me fabrikim provash çojnë në dënimet të kundërshtarëve politik dhe ky rast i Ervin Salianit është një rast tipik se si dënohen kundërshtarët e pushtetit. Cilat janë hapat që do të ndiqni ligjërisht në lidhje me këtë çështje? Do ndiqen të gjithë hapat ligjorë që përcakton kodi procedurës penale, rekursi është i pari në gjykatën e lartë. Mendojmë që gjykata e lartë mund të jetë më e pavarur dhe mund të ketë në një sjellje më normale duke parë drejtsinë dhe duke parë shtetin ligjor në cilën ne kemi një kushtetutë të paktën formale. Në lidhje me vendimin e sotëm i cili është i ekzekutueshëm, do të thotë që zoti Saliani do të është dënuar me një vit burg. Ky ekzekutim i këtij vendimi pritet të jetë më njëherëshëm. Ligji ka përcaktuar disa procedura para se të ekzekutohet vendimi, e para duhet zbardhë vendimi, duhet vendoset në ekzekutim nga prokuroria dhe më pas në këndvështrimin tim, duke qenë se zoti Saliani dhe referuar kushtetutë është deputeti i Republikës Shqipërisë, duhet merë dhe një miratim nga parlamenti, por kjo është një procedurë tërësisht tjetër e cila mund të pezullohet dhe nga gjykata e lartë në çdo rast. Gjithashtu doja të cekja pak pjesën e kundërshtimit të edhe të deputetëve të tjerë demokrat në lidhje me vendimin e sotëm. Zoti Saliani tha që është i gatshëm të bashkëpunojë me drejtsinë. Do të thotë kjo që është një mënyrë për të vetë dorëzuar? Patjetër. Zoti Saliani ka të drejtën e tij për të vendosur çfarë do të gjojë, ai ka qenë i hapur, procesin e ka ndjekur vetë nga fillimi deri në fund, dhe në prokurori, dhe në polici, dhe në gjykatë, dhe në gjykatën e apelit, nuk i është shmangur asnjëherë drejtësisë, kjo nuk dhe ai ka treguar bashkëpunim plot me sistemin e drejtësisë, por e kundërta ka ndodhur nga sistemi i cili ka dhënë një dënim tërësisht politik dhe e ka kthyer gjykatën jo në dhënie drejtësie, por në dhënie ose në vegël të politikës. Avokat, të falenderoj.